shkruan Spartak Ngjela. Kot mendoni se po kërcënon Shqipërinë. Në fakt, ai po flet me Joe Bidenin, presidentin e zgjedhur të Shteteve të Bashkuara, dhe mendon se e tren presidentin e sapo zgjedhur të Amerikës me llojin e konfliktit territorial që po ndodh në Nagorno-Karabakh, duke thënë, "Kjo mund të përsëritet edhe në Ballkan." Është I mërzitur Vuçiç, se kishte shpresë tek Trumpi dhe Richard Grenell, Trumpi tani humbi, por të kote kishte shpresën se presidenti Trump nuk mund ta cënonte dot fare botën shqiptare në Ballkanin Perëndimor. Nuk e pa se si eshti për territoret, asnjë president amerikan nuk e prek dot aleancën e fuqishme shqiptaro-amerikane, as Shqipërinë dhe as Kosovën gjithashtu. Presidenti I Amerikës nuk ka forcë që t'i heqë nga agjenda amerikane, kurse frika e Vuçiçit nga Biden lidhet me pozicionin primar që Biden pati në bombardimet anti-jugoslave në vitin 1999 për çlirimin e Kosovës. Vërtet mendon ky kaqol se mund të trep Joe Bidenin në hapat që ai pritet të hedh për njohjen e pavarësisë së Kosovës? Asnjë shpresë nuk ka më Vuçiç. Madje duhet të shpejtojë në njohjen e Kosovës, se në të kundërt, territori I Kosovës mund të shkojë deri në Nish. Lufta që kërkon të shpall Vuçiç e çon Kosovën deri në Nish, se deri aty janë shqiptarët dhe ai e di mirë këtë. Ardhja e Bidenit si presidenti I Shteteve të Bashkuara do t'i jap një impuls të ri çështjes shqiptare në Ballkanin Perëndimor, sepse edhe në presidencën Obama, si zëvendës president që ishte, Biden ka qenë aktiv maksimalisht për pavarësinë e Kosovës. Në fakt, Biden është nga politikanët më të mëdhenj në historinë aktuale të Shteteve të Bashkuara. Biden ka qenë mbi 30 vjet senator dhe 8 vjet zëvendës presidenti I Shteteve të Bashkuara. Kjo politikisht përbën potencë reale politike, por në funksion të interesit amerikan në Ballkanin Perëndimor, ku në qendër është bota shqiptare, gjithçka pritet të flasë shqip. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.